Po çfarë çfarë kërkojnë ato? Si si lëshon kërkon direkt ai po qeveria, po si quhet qeveria më? Po juve çfarë ju shqetëson? Si quhet qeveria? Ka 83 mandate. Çfarë ju duket më shqetësuese se nuk po e kuptoj thelbin? Të shkojnë të krijojnë parti, të krijojnë parti shumë bukur edhe edhe të fitojnë zgjedhjet. Po pra, po përse ishit kundra, çfarë nuk shkon sipas jush? Po me, nga unë, mua ata thirrjet nuk më pëlqejnë fare. Na, nuk të pëlqejnë. Pëlqejnë fare. Thirrjet, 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 thirrjet revolucion. Me atë thirrjen revolucion një herë është e tmerrshme. Mm. Thirrje revolucion, po a di që në çfarë revolucion. Vetëm, vetëm Sali Berisha i përdor të këto budallallëqe. Mm -hmm. Revolucion madhështor të të demokratik. A më kupton, ata janë përdorur në kohë të, të, në Francë para para disa vjet, para disa shekujsh, po jo kështu. Revolucion kena ba dhe na, në, në kohët e Enver Hoxhës, na, po, na, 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 na u ba me nder nana.